Muzika është shtes. Unë me qaf ka gjinse plans edhe me menaj shumë nuk funksionoj. Po nuk u zjova herët. Unë qona me e stik pikë. Jam su e nga më zamër së na. Me kap... Jo, prendaj të bërë kështu. Me kap... Nuk të bërë kështu, të bërë kështu. E, blero, që kushke e për blero më duket. Që ka me me kap atit, ba... Ba. Kujtë do në sërret, kujtohet, kujtë do në sërret, unë e ti Albi, ti me make-up kret, duksin, duksin. Më rinë një numër me i masë të ta. Qaj numër e? 37. Ti ke 36 ka një? Ako? Kur janë shumë të gjëra? Kështë janë shumë bugra. Po, kur janë shumë të gjëra për pare? Kanë lujtë me me, a përshet të më gjumë e kunë në? Po, 36. Kanë lujtë me në këta djemë. Me kumë të haja... Të më gjumë me atë plastikës. Kush me rdoni gjithë? Papuqe. Sa i e ka fa? Me papiqet plastikës. Sukurone. Që është ka nga e papuqe, guci? Papuqe, guci? Kush këllëm e tajnë që ka atë ka ungën? Kush ka thonë se kom s'ke likonë? Shkullon? Jo, me linda e ka. O poq! A do mungi në herë, mere, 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 mere. Jo, a? S'po du mo se më prejteje, mere. S'po du mo se më prejteje, mere. Kujtës mikrofonin. Djalo, a pëshojta? Kje gjuhë. Kje gjuhë. Kje gjuhë. Shka tha, me. Lajma, ka zëm shka tha. Kolla kesh për ty. A pëshojta, a? Ani, ani, shëtë jesat. Shka hamur, kolla? Jo. Me puqe ka gjumë. Këta hutin za këtë dime shumë. Pare ftyri së të të kërkush, shkurone. Në të pare ftyri, të mbam, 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 e thonë, ofendim, e thonë, me galë ofendim. E galë ofendim. E galë ofendim, i thonë, minë herë. Unë këtë thonë një fjole majë. Raus me tje. Këtë thonë qëta, dhe së më interesojnë. Edhe i thu, raus me tje. Atë pëlqen, asë pëlqen. Tak, tak, se livrit topi, se livrit. Është kom qep një herë. Këta odi e kom quë, në kafle, nëng, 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 nëng. Një gjuë e do në një herë. Qak, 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 qak. Këta kom e quë të e ditë për ditë. Kanë, burën e Ilirianës. E meritan se dje... O, mos mu ishë. Dje, do me thonë... Flajnë të ditën, flajnë, flajnë ditën, flajnë. Së është të vërtet, që unë i kom gjuë, se... Jo, së ke gjuë, kështë ta është? Së ke gjuhë, po veç prezenca jote nga Shqipës e rritën e donën. Së s'ka debat me kërkanë, do me pot një debat, se e dinja japone. Se e dinja japone, apë kuptanë. Shqipës e si anin. Apo e kuqova, Shqipës, shka Shqipës? Po, okej, a i bërti të këtëne? Shqipëja nuk për këtaj fjallë. Po, vesh pak, vesh pak, ngëm, a ju bërti të këtëne? Ja, ja, ti të përsi Shqipës. Po, nalo dhe kalëzaj, a ju bërti të edhe shkove me ro me flejt? Kur shkove me ro me flejt? Ti e të që bëjnë. Jo, ta s'follën heq, ti prej shtratit. Sigur ke të flejt, janë njëse me foll vetë me veti. Vetë me veti, ja, s'folli me veti me dalë. Edhe unë të thash, edhe unë të thash, edhe thash, pse po foll me veti? Unë folli me të edhe. A me të edhe në këmë të foll? A, okej, më falj, pro. Pa. Se pas në ditë. Në, kërkaj falje, se pas në ditë. Kërse nuk në kërëja jote, se flejnë, e ty nuk në kërëja folë, së folë, tash, unë falë. Në regull, në regull, në që ligon, pro. Që ligon, më thonë djali. Në që ligon, se unë nuk e kom di që ti folë me kukla. Unë me kukla folë, kukla ti kam kry. Si kur Blerandon. Blerandon të. Blerandon sportist. Ja, Blerandon fulme as takon, as ka tedin bile me ful. S'ka tedin. Plajma bjerë Blerandon në tedi, le të ful. Tedi berë, tedi berë. Që diz da të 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 shkomplejti. Saj papa me ashtë për zëmë. Fol me kukla e bërë. Ja, kë kukla ti kanë kry. E, je papa me beton. Ka kënë të fol me kukla, se une... Pa, unë kam kukla në kry. Kur janë nësët jo me... Nuk folë shi, kjo folë kemë ditë. Ja, ti dojshë më frytje, ha. Kështë debat me rënkandë, unë ju bërti qak të në pëse po bani zhurëm. Kjo e den. Mas pari, unë ju bërti qak të në pëse po bani zhurëm. Ashtë ka jeti merë. Të lukëm kontrole. Ma, ma, e? Ej, veç ka doshë... Jo, jo, e ke shumë këqyrë kush po hullë. Se ti, edhe ti ke i të flejt edhe i Liriona, edhe unë ju bërti qak të në thash. Pse po folë? Ja, ja, heqë. Vetë me vetën s'folli, me folli me tedin. Kë kështë këmë të folli me tedin, apo? Pa. Edhe unë qatër thash ty pështë thash, pëse po folli?
Lebe sa I veç ka qef njerëzit më shimë në rogë sa I veç smonët. Po de? E për mes ti e... Po de? Kushka shti? Shta jetë I gata më lutë. Mos ka thonë më rogë me neve. Po. Po? E zënëm... A, vuqi kuqi. E zënëm këdyshin. A, vuqi kuqi. A, te zë... Këdyshin. Vuqi I kuqi. A, te zë dhe pa... Ta ta vetë po mojnë e përbës e dorës. Ja, vuqin për me kam vuqe e të shumë. Shtyu bre. E galë që shumë... Mujnë që ushtë në ardi. Ushtë në vitë centimetrë kjo të fitin nga ushtë. Shtyu bre, a që shke thonë zina. Për qik... Kë është në canë. Jo, jo. Ti është në canë je. Që të jemi Shqipe në shoqe, he. Faj tash këto, që shto po dofë ke këto në Big Brother. Do he be, këtu këtë je drejt, këtu të thaj në kry të thajnë. Po, dhe bolë mirë për din. Caj në kry, këcaj në tango. Dëng, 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 dëng. Ani, ani. Ani, kjo ka një, kështë du me flajt. Dje. Mere, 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 mere. A do mungi nëjhere, mere, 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 mere. S'po du ma se vejteje, mere. S'po du ma se mprejteje. Egal. Vlaj mam, a e stiski, no? Shka? Për që për tua? To I soljes. Që mëjtash egal? A të dverdat, ma pak, za e sti ma shumë. Tuk nuk është. Sa të dverdat. Se mora me mështë. Mi që jebe Blerandon, sa mi që vjallë të Azemin. Valla, bëshmë, fjallë të mëlloja ke fujtë. Valla, që të e ke thonë. Fjallë të mëlloja ke thonë. O, e donë, lepi vërë. Azemi, ma, Azemi me nënë tri ditë të I të thati fjallë. Fillim, ko falke mu Azemi, kështonë. E donë, une, he, more, falë ma shpetë, kështu rike, une, Unë shka të më thamë e gjallë, dhe ditë të tajtë për fjallën. Unë e flejta, u qova, aja lasë të ka thamë fjallën. Sa keqë që është. Po, e në Blerandë, ma. Më prajnë, kështu Blerandë. A, shka, una, a, pëjtë. Në kështu, una, po, a. A, me thamë, pëjtë, një minë sekundë. Ju. A, po, mas 20 minuta, pra mi shkoj. Pra mi shkoj, Blerandon alo s'ka full. Erdi Azemi. Alo s'ka full, Blerandon. Që Azemi, që ka vesh bluzën e ngusht. Azemi, une, s'jam kështo, Ja kemi Mirdonin që fletë kështu, zjarë. O, zotë, unë këtë folje... O, ke Mirdoni që nuk bilgojën fare. Ah, qaj. Tle palafe. Qaj, husë më tutit, vëlla. Se më kishë këtë në krymë. A, Mirdon? A, tuta shka banë këto. Kush, Mirdoni? Tuta, tuta. Êshtë I të mërshëm. Tu do të me të tutë gjithë koshë. Ta një kam e spek për ti, mos me të tutë të në krymë këto. Më mëja menë qëto. Tu ti mja kalzu ti krejve, mja falu. Bam, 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 bam. Ta shumë në I pres. Ma ka dhoti kush një mundit tip. Ta shumë në I pres. Si shumë në shumë. Si të vinu ja faloj krejve. Bam, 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 bam. Tjetrin. Një tip. Aha, tip. Një shil. Kusho gjëmë një shpuni kshil. Qe kush, gjëmë një shpiti të bëllë një. Dhe, Suzi. Tip. Suzi. E, ati me Suzi, ati dhe në dhe Gjermanisht, në lojka pak. Po, po, ti këtë Gjermanisht, ja. Pak, po. O, sa mirë, ma bane mu. O, sa mirë, ma bane mu. Kongë për e do, në këshit. O, si të dalë që të kongë me qitë me. Jo, është si kongë. Pa, pa. Ti dush me dojnë, ti dush me dojnë në potpuria. Tahiri. Ronila Tahiri. Adinia Tahiri këtë është, ha? Ua, jo, bre. Aja bukur, aja bukur. Kjo dhët me dollë një potpëria. O, lumja të me fustona. Po, a. E shkel me... Me ljube për një featuring. Po, normal. Featuring. O, isha të këtë kish. Me dollë. Po, me neve. Po. Po, kësë matë. Po, a. E dona... Mas, ma maj që më gajnë një përmërin të asë. E dona, Audrey Liriona... Potpuri 2024. Po.
ku dalim tani na kështu kështu aty shkëtë për vinë rit që dalin ata kështu jo live po kështu me kaset. Ku çeni gojë këta? Tani vazhdon e dona. Oh je bukur. Ti ki marak ç'është më do? Po libri ti duart. Po ish. Pa mande mushtishte. A je mushtishte? Zoti. Çat ka kapsa. E vraniçit, vraniçit. Nat, 5 minuta me kam. Po. Te ura me kam përsëri urën. I ka bo mirë, e për laumja me adrë, në përgjën sot, që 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 sot vishë të full. Unë jem bëlbëll. Bëlbëll i vëraniqet. Pa. Bëlbëll, bëlbëll, e bëlbëll i rem, bëlbëll i rem. Jo, jo, kjo, jo. Unë i artist jam më të zonë. Ti lishë ke bërë. Jo, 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 kjo, kjo. Bëlbëll i mol, bëlbëll i mol. O je dona, bëllin e mol. E thiri bëllin. A përse me ma, bëllin e me shbut me me. Me pa të frin, në më të që zhe. Ti ke më të frinë se mu. Ja, a më ti ke shtonë. Së kësë majmune. Majmune. O, që amë në që e guci këta, unë i thamë, shkaj, o, për të mësë kërte. Aja, pa, të i këtë frime, dhe në që jo për të mësë kërte, së kërë majmunit. Mo, sërtë. Balë me mëse vesh me, se të bëhë të kukarë për shakit. Shkaj, lo. Aj, ti e desë, që ku me e garë. O, zume përla me ty, pëse. Po, dhe kështo këtë. Aj, ka për i me kështo. E kam të majmunë, i ka të fryme, normal që i ka bo ma frikë. Ti ka ma nëjë ki jam, unë i ka të maqë me. I kam bo të rëmë në parasë. Nëjë, e njëve? Unë të apë të rëjë, apë të rëmë. Një, tre. Ma frikë. Qa ki me Alba, që që e, e gëtë, sa më lu më lasherit ti. Ti më lasherit. E që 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 q Se shaj që pa fashme sa duke dhe. Se duke me po fashme, ha? Jo, do t'i shme se fytyre dhe kesi shpirtit. Ashtë e pusqeshur, por nuk do t'po që... Për të parë dhe për të gjithën. O, Samir, ma banë e mu. A, a! Unë s'kam duft me njërë, jepë. Unë me atë, kam se ka... Asa mirë, më banë, e mu. Përpusëm nga aja në zhë, po s'kemi nda tokat. Të zemë, në zëtë. Që shto për natë gjena qëmë? Bëll, bëll, rem, o jo, e do na vlautem, o jo, e do na, e do na. Bëll, bëll, mol, bëll, bëll, mol, Ka bja afti lanë dore, me të gjera asë dore në partë. Ka marrë në jetë kërë marrë tu. Po, a, e një bënë të mena. Ja, zdi të mena, ma se farë në qërbetit e dira zdi. Unë kështë kështë pa të mena? Që se më gjera dhe po fundë? A, qaj, që ta dy që pështë tutën që kështë. Si të thomë, qëka e punë kështë? Oni jo. Ta e din që ka të ndodhë jashtë. Shka të ndodhë jashtë, he? E meq me jeti. O na, sot dush. Shumë bëlla. Edha, e shpa bëj këtë. Ti usë folë ka njëherë, oj lija, usë folë ka njëherë. E me folë të e kështë mbëllë krejve, rëk, top, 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 kështë balu, së kërë ato të ishët, kërë balu në të bulla.